بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أمرنا الله التجيث مشيرش متمشيروسيت Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, të xhumën e kaluame u ndaluam në disa sjellje ose në mënyrën se si e përcjellim dhe dalim me xhenazën. Midis të tjerave tham që lejohet që edhe gratë të dalin me e përcjell xhenazën nëse nuk fillojnë duke qarë, duke bërtitë, duke u lërit me zë. Dhe transmetum hadithin nga sahabesha e nderuar Ummu Atije radiallahu anha anha qalet Kuna nunha anit tiba il gjena izi Walem ju uzem alejna Undalonim me pasu gjenazen Mirë po nuk na u bo kjo në form të prer Thot kjo sahabesh e ndëruar Pra e përgjishmja lejohet mirë po Duhet të kemi kujdes nga e qamja dhe bërtmitmja Një qovë se do të vin me fillu me ullërit E ku hike e ku mle e më the thash Atëhere kjo kthehet në haram Kthehet në diçka vepër të ndalume Ra me pas parasysh vlezër të dashur Gjithashtu vlezër Nuk lejohet që me pasu gjenazën Më thonë me përcjell gjenazën Me zjarë Ose me bërtitme Me të knume Qoftë kjo e knume dhe knume kuroni Më thonë gjatë përcjellis së gjenazës Kem ca vene që thot, nalojnë e thot, qojni i fatiha, me knu surën fatiha për shpirë të atit. Hecën e i qik, binim salat, mi profetin sallallahu alaihi wasallam. Hecën e i qik, me thoni fjalë, tjetër. Të gjitha këto vepra janë të ndalume vlezën dashën. Por se, ato janë momente reflektimi, momente meditimi, Se një ditë për ditë është robi do tjetë vetë a i cili mbartët në duart e njerëzve Pra gjithë se kushi duhet t'i shfrytëzoj këto momente që të reflektoj në vetën e ti Dhe nuk ka vend për gjë tjetër Dhe transmitohet nga shokët e profetit sallallahu aleyhi wasallam Kanu je kërahu në rëf asauti indel gjenaze E kanë pas urry në ngrejtjen e zarit Gjatë për cjeljes së gjenazës Dhe është trasmetu nga Ibn Mesudi Nga Ibn Omeri Nga Said Ibn Gjubejr Se ata e kam pas urry Që të thonë të mas gjenazës Duke bërtit duke ngrejt zërin Istaghfiru lehu gafar Allahu lekum Kërkojni fali Allahut për te Ju falë t'ju zoti Me thonë dikushi që Me thonë atyne që janë Duke përcjell gjenazën Kërkojni fali Zotit Për filonin Me thonë Apo në vetë vetë e ti Gjise kushi në vetë vetë e ti Atere mund të bëj dua Mund të bëj lutje Edhe ajo kërkohet Amo të ngrehet zëri Dhe të thiret Të thiret të bëhë thirje njerëze Që boni këtë e boni atë Këto janë vepra Të urryera Gjithashtu e ka ndalu profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të sakt
që të ndiqet të pasohet xhenazja me zjarr ose me zërin e ngritur. Ke zëri futet edhe vajtimi. Mos ta harrojm, ke zëri futet edhe vajtimi. Një diçka që e shohim shumë shpesh, në thonë të drejtën, është që gjithmonë kur përcillet xhenazja, hecin avash, avash. Shumë avash. Duke u kthy edhe në siklet për njerëzit, se duke ecë avash, jo bllokohet trafiku, jo vonon njerëzit. Ajo që është syneti profetik është me nxitu me xhenazën. Nuk themi ne me bo gara Formula 1, me hec shpejt e shpejt. Por se me nxitu. Jo me hec me ata vashësi që ne e shohim shpesh ke përcjellja xhenazës. Me hec hecje normale. Edhe noshta edhe diçka pak më të shpejt. Dhe na ka kalu neve hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, ku i nxit njerëzit të nxitojnë në përgatitjen e xhenazës dhe prej nxitimit është edhe përcjellja e saj. Prej nxitimit është edhe përcjellja e xhenazës. Dhe kurse si me hec avash. Hec avash, merr në telefon i çik atë të makinës funeralit, ej, uli çik shpejtësinë. Jo në këtë formë. Por se me hec shpejt, me nxitu pak, edhe nuk bëhesh bela për njerëzit. Se në vend që të thot, e më shirov të zotin vetën e vetë, thot, kuna doli xhenazja, heci qik shpejt, i thot, ajka autobuzi, kaloje i qik asaj xhenazës, mos dali për para se do vonohesh. Sepse është bo në objekt vonimi për njerëzit. Jo vlezën dashun. Por se, sikur se tham, me nxitu pak me xhenazën, me makinën, me përcjellën, edhe ata që e mbajnë në krah derisa të vendoset në makinë, me nxitu pak vlezën. Kjo është ajo syneti profetik në përcjelljen e xhenazës. Gjithashtu vlezën, shpesh herë një gjëmë njerëzit duke thonë, mos dil para xhenazës, mos hec para xhenazës. Që është e ashtë i gjonë? Hec para, hec mapa, për kundrazi është transmitu nga profeti sallallahu aleyhi sallam, si kur se transmiton Ibn Umeri, thot, kam pa profetin sallallahu aleyhi sallam, kam pa Ebu Bekrin, kam pa Umerin, duke hecur para xhenazës. Dhe rregulli është, në qoftë se përcillet xhenazja në këmbë, duke hec, njerëzit hecin para, mbrapa, anash, si ta kenë përsira. Kurse në qoftë se ka dhe tjerë që janë me makina, atëhere, kush është i hypur në një mjet, atëhere hecën mbrapa xhenazës. Mirë po, e gjëra kjo është edukata më e mirë. Amo, ka problem që me hecë para xhenazës? Nuk ka. E thamë këtë se shpesh herë një gjë njerëzit që mos dil para xhenazës, mos hecë para xhenazës. Jo, çështja është e gjonë. Nuk është e nevojshme që ne me ja ngushtu vetes tonë çështjen. Dhe një pik tjetër vlezër të dashun, para se me mbyll, ka pasjen profeti sallallahu alaihi wasallam që kur kalonte në xhenaze, ungrinte në këmbë, ungrinte në këmbë. Pastaj nga funi i jetës e la një vepër të tillë. Kan thonë dietarët që çështja është e gjonë në këtë meselë. Pra, ndaç robi ngrehet për respekt, ndaç nuk ngrehet, edhe kjo kthehet, domethënë është një vepër që ka të bëj me respektin ndaj xhenazës. Më përpara ka qenë profeti sallallahu alejhi vesellem që u ngrinte, biles transmetohet nga ai në hadith të saktë se ka kaluar një herë xhenazja e një hebrej, të hebrej, një çifuti dhe është ngrit. Nuk është ngrit për respekt atij çifutit, porse për respekt të ti trupi, ti shpirti, për respekt të xhenazës. Pastaj më vonë e kalon profeti sallallahu alejhi wasallam dhe sikur se transmetohet u ngrejt profeti sallallahu alejhi wasallam për xhenazën dhe u ngrejtëm edhe ne. Dhe ul profeti dhe ulëm dhe ne. Dhe gjitha kjo për xhenazën. Shohim kaj herë që dikushi nga makinat ndalo. Kur është duke kalu xhenazja, ndalojnë. Edhe kjo është një shenjë respekti. Me kaq vëllezën të dashun, paga shumë kemi përmbledhur edhe atë edukatën e përcjelljes së xhenazës. Me lejen Allahut subhanahu wa taala, do të ndalemi të xhuman tjetër tek falja e namazit
të xhenazës dhe çka ka rregulla rreth saj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që mos na gjejnë neve vdekja vetëm se duke qenë musliman. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'i ngrej gradat tona në xhenet. Elusim Allahun subhanahu wa taala në këtë ditë të xhuma na bashkoj Allahun me madhninë e vet në xhenetet e tij të larta bashkë me profetin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër dashun, sot është xhuma, një ditë e shënuar. Prandaj shtoni istighfarin, kërkojni falje sa më shumë Allahut subhanahu wa taala, çojini sa më shumë salavate profetit sallallahu alaihi wasallam, shtojini duat sa më shumë në këtë ditë madhnushme, se në këtë ditë gjendet një kohë në të cilën nuk i lutet robi Allahut subhanahu wa taala, vetëm se i pranohet atij lutja. Prandaj shtojini sa më shumë lutjet, e lutim Allahun subhanahu wa taala që të na zbresi neve prej mirësive të tij. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah